shkruan Amirla Pardhaja. Do me thënë ju po thoni që të kesh qënë 25 vjetë sekretar partije si Sali Berisha, je antikomunist dhe të kesh lindur në internim si Enkelejda Libeaj, je shitur të komunistët, do me thënë që të meremi vesh që farpona dëgjojnë veshët, të kesh qënë prej 30 vitesh njeriu më i pushtetshëm në Shqipëri si Sali Berisha, nuk e as një përgjegjësi për çfarë ka dështuar në këtë vend, dhe të mos kesh pasur as një përgjegjësi të kësaj natyre si Enkelejda Libeaj, apo grupimi i ti, bart mbi supe peshën e fajit dhe të përgjegjësisë për dështimet e tranzicionit shqiptar, do të thonë ju po na mbushni mendjen se të kesh dal nga paradhoma e Ramizalis si Sali Berisha, të kesh vajtur tek studentët me mision, madje të jesh regjistruar me zë dhe me figurë kur ke folur për arritje dhe luftën heroike të shokut Ramizalia, ke kërkuar mos sënim të figurës së tim me ndonjë akuzë të pahishme dhe të kesh pasur të qartë se pushteti është mbi gjithçka, je i lirë, ndërsa të kesh qenë adoleshent dhe fëmijë atë periudhë, të mos mbartësh asnjë ngarkesë të kësaj natyre nga e kaluara si Enkelejda Libeaj, Gazmend Bardhi, Jorida Tabaku apo edhe të tjerë, je i marr peng, do me thënë, ju po në thoni se të kesh një mal me akuza për korupcion ndaj vetës dhe familjarëve të tu, si rasti i Sali Berishës, të afërmve dhe bashkëpunëtorve të ti, e zhvillon betejën për dinjitet dhe për demokraci, ndërsa të jesh tërësisht i lirë nga akuza dhe nga çdo lloj përballje tjetër që mund të shkaktoj pushteti, si grupimi i deputetëve dhe i demokratëve që i kanë bërë qendresë revanshit të përballjes revolucionare, je në hall dhe të kanë zënë kokën me derën e drejtësisë, do me thënë që të kuptohemi drejt dhe sakt. Ju po na thoni që të kesh bashkë me pushtetin të njëjtët miq dhe mbështetës oligark, siç ka Sali Berisha të njëjtët klient me Edi Ramën, i ke shpallur luftë oligarkisë dhe je duke luftuar për njerëzit e thjeshtë dhe të zakonshëm, ndërsa ti kesh të gjithë oligarkët kundër mjafton të shohësh linjat editoriale të televizioneve të tyre, siç i ka grupimi i Enkelejda Libeaj dhe IPD zyrtare, je i shitur dhe i marr peng, do me thënë, ju po na mbushni mendjen se të mbrosh të pambrojtshmit, të amnistosh të korruptuarit dhe t'i dalësh në krah çdo abuzuesi dhe shkelësi ligji, siç bën Sali Berisha sa herë ka interesa të ngushta dhe personale. Mjafton së fundmi rasti Ametaj, je luftëtar i drejtë dhe i virtytshëm, ndërsa të denoncosh përditë me fakte, dokumente, emra dhe mbiemra siç bën Ali Beaj, Bardhi dhe deputet të tjerë të PD-s, nuk i shërben qytetarëve por pushtetarëve, do me thënë, juve ju është fiksuar se të kesh bashkëpunuar me komunistët, të kesh përdorur ish bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit, të kesh promovuar në kupolën e sistemit të drejtësisë ish xhelatët e regjimit komunist, siç ka bërë sa herë që ka qenë në pushtet Sali Berisha, je politikan vizionar dhe antikomunist, ndërsa të kërkosh veting për politikanët siç ka kërkuar vazhdimisht Lulzim Basha, të kërkosh ligj për lustracionin apo për të përjashtuar nga postet e larta shtetërore ish bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit siç ka kërkuar Ali Beaj Bardhi, apo edhe të ke ndjekur karrierën politike nga se nuk e votuar ish xhelatët e regjimit komunist për të promovuar në sistemin e drejtësisë në demokraci, siç i ndodhi Enkelejda Libeajt gjatë qeverisjes së Sali Berishës, je i shitur dhe i marr peng, do me thënë, që të marrësh mbështetjen e të majtëve, ish ministrave të Ramës apo analistëve të oborrit të tij mediatik, siç ka ndodhur vazhdimisht këto kohë me Sali Berishën, je në rrugë të mbarë dhe të drejtë, ndërsa të sulmohesh përditë prej tyre si rasti i fundit i komisionerit qendror të zgjedhjeve, apo përditë në ekranet televizive me sharje, ofendime dhe linçime nga po këta analistë dhe opinionistë, siç ndodhi Bashës, Ali Beajt, Bardhit apo edhe deputetëve e mbështetësve të tjerë, je i shitur dhe i marr peng, do me thënë të dashur demokrat. Juve ju kanë mbushur mendjen se po ta çosh PD-n tek Ilir Meta dhe partia e tij familjare, siç po bën Berisha, do një parti të fortë dhe të bashkuar, duke forcuar kështu edhe më shumë të majtën, duke fuqizuar një tjetër parti madje edhe më të majt se sa ajo në pushtet, dhe të kërkosh përdit bashkim real të PD-s me kandidatë përbashkët, mbi vlera dhe parime, me logo zyrtare të Partisë Demokratike siç po kërkon Ali Beaj dhe Bardhi, je i shitur dhe i marr peng, do me thënë, të nderuar njerëz që arrini të analizoni mbi fakte dhe ato që shihni. Juve ju kanë mbushur mendjen se të mbash ndezur konfliktin me shtëpinë tënde dhe me njerëzit e tu, që deri dje i keni pasur në krah dhe në të njëjtën llogore, siç po bën përdit Sali Berisha, dhe ca pak tu afrëth ti, është në të mirë të marrjes së pushtetit dhe të fitores, ndërsa do mos e ushqesh konfliktin dhe të kërkosh bashkim dhe bashkëpunim mbi vlera politike dhe njerëzore, të mbështetur nga partnerët dhe miqtë historik të këtij vendi, siç ka kërkuar Ali Beaj dhe grupimi i tij deputetëve, është në dëm të fitores dhe të demokratëve, që të kuptohemi, kush janë të shiturit dhe pengjet e vërtet? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.